Pojmë të ndjekim rubrikën pundore që realizohet me nxënësit e shkollës The British School of Kosova. Në tretën edhe të kotë, të të fundet. Ta shkuri kitët të kotër të atë, 2 me një onë, 2 me onën tjetër i banë. 2 për këtyna që i ke bëk ne, 2 tjera të ne. O e shkif. E mërë një onën për këtyna që janë këtë, është një onën jo 2. Edhe që atë kjo vjen mes që në këto. Edhe njëtën të kjo. Njëtën e bënë edhe mropa. Tash i qilëm. Edhe vështë e njona. Vështë e njona për këtushe. E shtina mrena këto. Për më bësë që ke fun. Njëtë edhe këto me po. Edhe onën tjetër njëtë, njënën, shtina. Këtë e kështu, e merë këto, edhe e drejtën që të furnë. Masë njëtë qënë, e bëndë njëtën onën tjetër. Këtë e kitë e dyjatë bume, i qënë të dyjatë mu bënë që tarkë, edhe njënën onë s'ka lidhe të cilën dushë. Njëtën edhe onën tjetër. Këtë pjesën për me qelë gujën e këna bovi, gjithë me ndrejshë dhëmët edhe këtë pjesën pushtë. Këtë pjesën pushtë mund është me bovi dhe me në gjithë, po mund është edhe më panë gjithë. Ta është dhëmët për me ndrejshë, këtë fje që i ka këtë, një ka një ishtë qina pushtë. Goja u kryvish gjithë me ndrejshë edhe mrena në disa pjesë. Ka dollë kash kjaqë. E qelë edhe këto pjesë mrena i drejton. Ta vishëm shelë prapë edhe më nëshme lytë me të me hopëm shelë. Ta është mund është edhe me qelë, edhe me mshelë. Ky është e punimi që e kumë realizuar. E tani të doa shërë shikur.